Ngjarjet e vazhdueshme kriminale janë bërë refren në qytetin e Sarandës, ku që nga sezoni turistik, por edhe tani në muajt e parë të vjeshtës, vazhdojnë me rrëmbime, plagosje, vrasje, shpërthime, të cilat rrezikojnë jetën e banorëve të qytetit të Sarandës. Si deputete e Sarandës kam ndarë shpesh shqetësimin publik për këtë gjendje, duke i kërkuar Ministrisë së Brendshme nëpërmjet strukturave të Policisë së Shtetit të reagojë, të vërë nën kontroll dhe të monitorojë terrenin në qytetin e Sarandës. Duhet që Policia e Shtetit të reagojë për të parandaluar ngjarjet, për të qenë ajo pararendëse e asaj që do të ndodhi në Sarandë dhe jo për të numëruar viktimat mbasi ngjarja ka ndodhur. Shpërthime të herëpashershme të ngjarjet që edhe qytetarët edhe banorët e Sarandës i dinë dhe i presin. Vetëm Policia e Shtetit nuk i di dhe nuk merr masa për të kapur autorët. Unë i bëj thirrje, si deputete e Sarandës, të kthejmë sytë nga ky qytet. Ky qytet po kthehet si Palermo e viteve 80 dhe nuk është qyteti që meritojnë banorët e ndershëm punëtorë të Sarandës.